vetëve që ta kthejnë syrin nga fshati, të kthejnë syrin nga blegtorët, nga fermerët, sepse janë në pikën në ditën e hallit. Mund të kishte dhënë një gotë qumësh deputetëve të Shumicës për shembull, përpara sa derdhje. Po, ato nuk e di çfarë mund pinë, tjetër gjë, edhe ndoshta nuk i pëlqen, sepse kjo është për ne, për njerëzit të thjeshtë, ndërsa ato janë në nivelet jashtëzakonisht lart. Faleminderit. Faleminderit juve. Fale. Thank you.